Fëmija rrezikon jetën, prindërit refuzojnë operacionin nëse gjaku I përket një të vaksinuari. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një ngjarje e pabesueshme është duke ndodhur së fundmi në Itali. Prindërit e një dyvjeçari kanë refuzuar për momentin operimin në zemër të fëmijës së tyre pa marrë një garanci nga mjekët se gjaku që do të përdoret gjatë ndërhyrjes do të jetë nga një person I pavaksinuar. Historia vjen nga qyteti I Modenas dhe ka çuditur jo pak stafin mjekësor të këtij spitali. Fëmija që vuan nga sëmundjet e zemrës duhet t'i nënshtrohet një operacioni urgjent në zemër, por prindërit që janë kundër vaksinimit nuk firmosin futjen e tij në sallë pasi kërkojnë që gjaku që do të përdoren për transfuzion të jetë nga një person I pavaksinuar. Madje, prindërit kanë organizuar një fushatë kundër spitalit duke tentuar të bindin e gjykatën se ka mjaft persona të pavaksinuar që janë të gatshëm të dhurojnë gjak për fëmijën e tyre. Ngjarja ka marrë mjaft vëmendje në vend nisur edhe nga fakti se Italia u godit rënd nga pandemia, por edhe se teoritë e konspiracionit kanë ngjitur jo pak në mendjet e përdoruesve të internetit.